Komisioni për shpërndarjen e mjeteve për organizatat jo qeveritare pranë komunës së Ulqinit e ka përfunduar punën e vetë. 20.000 euro të planifikuara do të ndahen 17 organizatave jo qeveritare të cilat janë vlerësuar si më të mirat nga ana a komisionit, nga 26 prej tyre të cilat kanë konkuruar. E vërtet është që komisioni punën e vetë ka përfunduar, dhe më thanë kemi përfunduar dhe seancën e fundit, ku është bërë dhe vlerësimi definitiv mënyrë përfundimtare të projekte dhe është prua dhe vendimi rrëth projekteve të cilat i kanë plotësuar kushtet, kriteret, e konkursit dhe të cilet janë vlerësuar nga ana e vetëdijtarëve të komisionit. Në mbledhjet që kanë qenë në vijim, kanë qenë disa, kishëm rëndësi të cekim, por kanë qenë disa, dhe në basë një punët komisionit, ishë bërë vlerësimi në mënyrë detaje, dhe në basë të prioriteteve dhe kriterëve, si aty në formale materialin tjetër, ishë bërë edhe vlerësimi, po ishë bërë edhe eliminimi i projekteve të cilet kanë qenë ose nuk kanë qenë dorëzuara në kohë, ose në mënyrë jo të rregullt, ose për ndonjë arsye tjetër nuk i kanë plotësuar kushtet që janë parapara në konkurs. Vlerësimi më i lartë për projektin më të mirë është shifra 4.000 euro, do të thotë 20% nga buxheti i ndar. Mirë po kësaj radhe, vlerësimi më i lartë arriti shumën prej 1.700 eurove, ndërsa i më i ulti 700 euro. Duke u nisur nga kjo, Alosha i tha se ka pasur edhe nga ato projekte, temat e të cilave kanë pasur prioritet në krahasim me projektet e tjera. Si prioritet kryesor ka qenë nga lëmia socio-humanitare, edhe për këtë arsye edhe kemi projekte që janë më të vlerësuar në këtë kategori, lënë të theksohen kur janë pyetje fëmijë me tmeta, por nuk të thotë që nuk janë vlerësuar edhe projekte tjera të cilët pak a shumë janë të ndërthurë apo i ndihmojnë një lëmije të tillë. Komisioni që ka bërë vlerësimin e projekteve është po ai komisioni cili është zgjedhur para 2 viteve të kaluara dhe punën e tyre kanë përfunduar me ato rregulla të vendosura që atëherë, ndërsa për përfundimin të kësaj pune do të zgjidhet komisioni i ri. Komisioni që ka qenë e ka kryer punën e vet mbas vendimit vjetër, tani kemi një vendim të ri që ndoshta ju si shtëpi publike jeni të informuar më dhe më parë, që ka qenë edhe në shqyrtim, do të thonë kuvend ka kaluar. Është një vendim i ri, tash normal do të formojnë komisionin në ri në bazë të kushteve të reja të cilët na ofron vendimi që ka kaluar dhe që është legjitim. Interesante është ajo se me projekte të veta kanë mundur të paraqiten edhe vetantarët e komisionit të cilët kanë bërë vlerësimin e projekteve, por Alosha i shprehet se kjo gjë është e ligjshme. Po, është e vërtetë se nuk ka pas asnjë pengesë ligjore, domethënë, as nga ona e ligjit, as nga ona e vendimit që atyre ju kanë ndaluar në mënyrë taksative, për atë arsye nuk kanë pas pengesë, kanë mund të konkurojnë si çdo tjetër, e vetmja gjë që i bën atë, domethënë antar i komisionit i cili ka konkuruar, dhe ka qenë antar komisioni ka konkuruar me projektet, ne si komision nuk e kemi lënë se të votoj për veten, domethënë ta votoj vetveten, mirë po kanë vlerësuar të tjerë, dhe kështu çdo gjë ka qenë në rregull dhe nuk lën vend për dyshime të ndryshme. Ndarja mjeteve për 17 organizatat jo qeveritare do të bëhet 30 ditë pas përfundimit të nënshkrimit të kontratave.